Viti që vjen do të kjetë sfida, por Maqedonia e Veriut e ka SBA-n për krahës dhe partner të madhë. Kështu u shprej ambasadorja e SBA-s Angela Geller e pyetur se qëfar bashkëpunimi konkret pritet mes Shteteve të Bashkuara dhe Maqedonisë që do të ndihmojnë vendin tonë në rrugën drejt antarësimit në BE. Ajo vetëm tha se bëhet fjalë për shumë fusha në të cilat është e nevojshme zgjerimi i bashkëpunimit mes SBA-ve dhe RMV-s. Nuk ka ndonjë vlerë konkrete për të cilën është diskutuar. Janë disa nevoja dhe disa fusha në të cilën duhet të punohet edhe për shkak se ne tashmë bashkëpunojmë në një pjesë të madhe të tyre. Me siguri do të punohet në atë që të zgjerohet bashkëpunimi që vetëm e kemi. Vitin që vjen kemi vërtet shumë qëllime që duhet të plotësohen dhe sfida edhe për Ministrinë e Mbrojtjes edhe për Shtabin General. Kështu që ju do të keni përkrahasin më të madhe dhe partnerin, SBA-n. Ndërkaq, sa i përket rrugës eurointegruese të vendit, kërkesës së kryetarit të LSDM-s për seancë të mbyllur parlamentare për të kuptuar planet e ardhshme të qeverisë në këtë drejtim, kryeministri Kristian Mickoski tha se do ta mendojnë dhe do të kenë shpejt një qëndrim për këtë kërkesë. Shikoni, edhe Venko Filipçe duhet të thotë diçka. Ai ka zgjedhur ta thotë këtë. Në rregull, do ta analizojmë këtë propozim të zotrit Filipçes dhe shpejt do të japim një qëndrim konkret për këtë. Kryetari i LSDM-s Venko Filipçe i ka bërë thirrje Mickoski që ta saktojë një seancë mbyllur në kuvent, në të cilën do të shpalosen planet e ardhshme për antarësim në BE. Në qoftë se kjo nuk ndodh, Filipçe u shpreh se grupi parlamentar i LSDM-s do të iniciojë seancë në të cilën grupi parlamentar i vëmërose dhe e gjithë shumica parlamentare të tregojnë sa kanë plane dhe çfarë plane janë ato për vazhdimin e rrugës eurointegruese të vendit.